fakt kund jenë të dyja, po shkak se dialog kemi pa që fjala së është mbajt nështë edhe prej tri palje, prej asë një onës palje, kështu Kosovë, Serbi, po që besan raste nështë edhe prej bashkimit e Europian, kështu që nuk është nefar risije kjo e mësë mbajtjes së fjales. Nërko, ajo marveshja e 10 korikut në Bratislavë në dërmjet zëvëns kryeministrit Besnik Bislimi dhe përfaqësuesit të posaçëm për dialog Miroslav Lajçak, i ka pas disa pika kyqe, 2-3 pika kyqe, e para ka qenë zvoglimi forcave të policisë në objektet komunale dhe për rreth, pastaj çështja e organizimit të zgjedhjeve dhe çështje që lidhen kryesisht me situatën në teren. Sigurisht situata në teren është përmirësu, pastaj ka ndodhur edhe 24 shtatori që e ka ndryshu situatën në tonësi, edhe sigurisht kjo pika për prezencën e policisë në veri ka ndryshu krejtësisht, për shkak se edhe vetë Kfori i ka shtu trupat, edhe vetë Euleksi i ka shtu pranin në veri të vendit. Kështu që në pikpamjen e Kosovës, Kosova i ka bo disa veprime, por që ka pas edhe veprime si kuraj i 20 majit që bashkimi Europiane ka konsideru si veprim të pakoordinuar, pra mbyllja e filialeve të bankës postare të Serbis, i cili fatmirësisht nuk prodhoi tensione, po që ka ndiku, pak të në zyrtarisht si pas arsutimit zyrtar, në shtyrjen e finalizimit të raportit. Dhe ka pas kësi veprime që nëse s'kanë qenë, jam përdorë si shkas për me e zgjatë procesin. Dhe tash në fund edhe të mandatit të Borrell e Lajçaku, tash edhe pse Lajçaku do të vazhdoj edhe për disa muaj. Për disa muaj më shumë. Sigurisht duhet ndoshta edhe ata ty përmbyllin disa çështje që i kanë të hapura, për shkak se kujtojmë që Borrell kishte vendosur në një farforme vetë për masat, pastaj kur u bën pjesë e konkluzioneve në deklaratën e 3 qërëshorit dhe më pastaj edhe në djetor, është ndryshu edhe forma e vendimarjes për heqjen e masave, dhe pranda jemi duke pritur që javën tjetër të mblidhen ministrat e jashtëm të hënën, e pastaj edhe të ejnëtën dhe të premten të mblidhen lidert e bashkimit Europian në takimin e parë zyrtar pas zgjedhjeve të reja, po besoj që në baset hënën mund të kemi pas qyren ma të qartë. Ta shumë edhe Gjermania duhet vequ se përmes ambasadori Gjerman deklaroj se mosat duhet hiqen, po vëndimi të akon shtetet vëndantare veç e veç, po ka shtetet të cilat jenë pozicionuar drejta saj se shojnë si janë mosat pa drejta. Nga që situata është përshkazuar nga pala sërbe, e ato mosa, si ndëshkemi merë pale cila është detyruar që ta zbate